Guri në rrugë. Thuhet se një nga sundimtarët në Kinë vendosi një gur të madh në një rrugë kryesore dhe e mbylli plotësisht atë rrugë. Më pas, vendosi një roje që të vëzhgonte pas një peme dhe t'i tregonte sundimtarit reagimin e njerëzve për këtë vepër. Kaloi njeriu i parë, i cili ishte një tregtar i madh në qytet. Ai e pa shkëmbin me neveri dhe filloi të kritikojë vendosësin e gurit në rrugë, pa e ditur se atë e kishte vendosur sundimtari. Tregtari i erdhi përqark gurit dhe thoshte me zë të lartë, Unë do të shkoj të ankohem për këtë çështje dhe ne do ta ndëshkojmë atë që e ka vendosur. Më pas u largua. Kaloi një person i dytë që punonte në ndërtim. Ai veproi ashtu siç bëri tregtari, por zëri i tij ishte më pak i ulët, sepse ishte më pak i rëndësishëm në vend. Më pas, kaluan tre shokë të rinj, që ende kërkonin identitetin e tyre në jetë. Ata qëndruan pranë gurit të madh dhe filluan të tallen me situatën e vendit të tyre, duke e përshkruar atë që kishte vendosur gurin e madh në rrugë, si injorant, budalla dhe kaotik, pastaj shkuan në shtëpitë e tyre. Pasi kaluan dy ditë, erdhi një fermer nga shtresa e varfër, i cili e pa gurin e madh në rrugë dhe nuk foli. Ai përveshi mëngët dhe u përpoq ta largonte gurin nga rruga dhe i kërkonte ndihmë atyre që kalonin pranë tij. Të tjerë morën guximin, e ndihmuan dhe e larguan gurin nga rruga. Pasi e larguan gurin e madh, në vendin ku ai ishte vendosur, fermeri gjeti një kuti me copa ari dhe një letër në të cilën ishte shkruar, Nga sundimtari për këdo që e heq këtë gur të madh. Ky është shpërblimi jot, sepse ti je një njeri pozitiv. Në vend që të ankoheshe e të bërtisje, ti fillove me zgjidhjen e problemit. Kushdo prej nesh, Le të shohë se nga sa probleme vuan, të cilat mund t'i zgjidhim lehtësisht ato probleme nëse fillojmë me zgjidhjen e tyre, në vend që të mendojmë për t'u ankuar e për të bërtitur. Me të vërtetë, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, derisa ata të ndryshojnë ç'kanë në vetvete.